Kemi dalë te vendi ku merrën këtë intervista, në sheshin e Prishtinës, tema është liberalizimi vizave. Ku kam më shku qytetar prej në janarit? Po fillimisht për pës kolegën ta me Gentën, se ku kam jam sy? Genta ka shumë prej familjarve të saj janë zvendit. Gentës mi vjen me kesh, kështu që mbasi Gentës mi vjen me kesh me fol me mu, te këshyrim qytetar kur ti vet apo kesh. A shkojmë te qytetar? Hajde shkojmë. Pasuari për hajë, diçka pas ke kry, qa diçka pas ke bu, për çka? Po, qa temën e diplomës bachelor. Ki diplomu? Po, falim dhe e qo. Pas kujtja është ko ka për ty. Po, falim. Liberalizime për janarë t'i kry. Po. Ki bu plan me shku diku, a ki me dollë dika jashtë? Jo, për me tu atje jo, për me uthu po, pëse jo. Ki familjarë atje jashtë? Po. A ju kish kru? Jo, jo. A kan shkru atë aty? Jo. Visë kam boftesa? Pa i kam bo, po, alo herët. Në me thonë s'ki plan me jetu, jo, jo. Dhe në pas ke kry. Po, kësmet, falim deri qo, falim deri, edhe jo, të këto. Në Gjermanin. Pse? Po, kam njerëz atje, Gjermanie, France, Zvicere, kale, kale, tëna. Po, menej që është një mundësi shumë e mirë kur të bëhet liberalizimi i vizave, për shkak se shumë qytetarë të Kosovës deri tash nuk kanë mujtë me vizitu vendet e ndryshme në për Europë dhe me vizitu familjarët e tyre që ka shumë, dhe me thonë që kam familjarë jashtë Kosovës, në Gjermonië, në plët vendet tjera. A ki familjarë të jashtë vendet? Po, thuj se shumicën e familjes i kam jashtë vendet. Cili kam e kanë shteti i parë që ti kime e vizitu pas një janarit? Besoj që Zvicra, se aty e kam motrën, e tani krejt tjera. Edhe pse i kom vizitu edhe ma herët, a mo apet se apet, do. Krej një janarit, qëfar plane keni bo me shkua? Keni me shku t'i ku me vizitu? Jo, Allah. Jo, asë për vizitas, me jetu. E te? Në Kosovë vëllohin në gjithë. Ja, keni me dollat për vizit? A, ja. A keni dikant jashtë? Po, ulla. A ju keni do, shkru? Ja, shtete. Pa i këmë shkru kështë, shkru i me ta, pa... Jo me dollë. S'kanë që uftes, a? Po, la, uftes, a kam së dush, pa... Unë e s'pë du. E te? Unë e këmë po së migën, a ne me shkën sa për Zvicër, po këmë shënu me ta të ashtu këtë në Kosovë, a petë. Ama më ka thonë ajde, po si më shku. Si një qef as njërë në kemi lajtë Kosovë? Ja, Kosovë këtu kina më lejtë. Kosovë dojnë në më lejtë gjithë. Më dhe kina 10 punë, për shka ka luftu njerëzit, për liri sa që jena. Po të gjoku dhe jetë, për që ta. Që si rini jena vë një lirë, që rinë Kosovë, pishajnë bujve të rollë në këta dy djantë. Fajnderës. Shteti imi preferuar është Suedia, edhe Zvija dhe Gjermania. Suedi kom tjef me shku, se në malë me kom gjallin. Se rinia jonë ka nevoj me pa jashtë, se veç me thashe theme ata e kanë kryu një imazh të Evropës, mendojnë se Evropa është mrekulli, dhe si qëkojnë atje, kanë me gjetë vetën, kanë mu pasunu. Po, liberalizimi i vizat nuk është gjallë keqë, është shumë gjallë mija, është shumë pritur për qytetarët, është e drejtë e gjithë qytetarët jetë i lirë dhe të shkojnë shetit, punoj, për punën e vetë, për familjen e vetë, nuk do të të jazë gjithë tjetër. Shumë e mirë, ma mërmenje si shumë e mirë është. A ki ti di kam për familjarëve jashtë vendit? Po, kam. Kam vajzat atje. A ki ndërmend me vizitu tash pas një janarit? Po nisha, vetë sa erdha pe atje, shet, kështu që kur të mjep të mundësia shkaj. Do me thoni kem rap për fillimit sheshit deri në fund, me ndalë dikën një qytetar me full, për të ishim në ndalë me na full. Ndo shta dhe s'kam faj se i lodhen të i bu pytje, të li fare. Po tjetra që kret në atëshin kena viza, kena viza, kena viza. Në zdi që apë në avin liberalizimi vizave. Kret me viza kokën. Gjendë, sa veta i ki veti? Hajde kalëtëm qëtu. Ka dole, mos kesh, që të co? Dikon rrëth 15 veta i kemi pyt, po shumica për i tyne ose kanë viza ose s'po dojme na u përgjit qeq. Ama interesant, dhe nuk dojshme dole jashtë. Kur kush dhe kja asë mi shfridzu këto viza? Po di.